Unë që kam bon, nuk e di, nuk du kërkan me paragjikun se gjdo kush e ka atë raportin prend, thmi, prend dhe ata, dhe unë e posh mënyrën matë bukur që të stejme se i provova gjithat, isha i peshum edhe askush vendimin tem, askush vendimin tem në familje ose në rreth nuk më ka insistu ose diçka për me morë këtë vendim. O kam morë vetë edhe kaq. Është me vërtet shumë fort si gjë. Po ti e mendon ndonjëherë për shumë vedat në të ardhmen kur goca do rritet, do bëhet e madhe. Ti mendon që do vi një moment që ajo do ballafaqohet me ty dhe do thotë: "O ba, pse unë s'të kam patur fizikisht aty me veten time?" E mendon këtë gjë? Raportin që kam me ishgrën time në të ardhmen, edhe thëmja em kam e kuptu qish ka ndodh, realitetin këna mja të regu së bashku, ndashta, ajo të vetë në tajme, nuk kena dhe me thonë shantajë, nuk kena rëtrem, për atë arsye thash, jena konë shumë të lumëtër, edhe nuk e shot të rëndësishme. Po falë, Neda, do të toshtë, ke frikë që një ditë nga vajza jote, do të gjukohesh, edhe do të toj si më braktise mua për nënën tënde? Mendoj, që do të jetë vajza më e lumtur në botë ta dije se çfarë prindi ka marrë dhe çfarë guximi ka marrë. Po thua që ajo do të kuptojë që ti ndoqe nënën tënde dhe jo të merresh me rritjen e saj. 100% sa në atë moment ajo shka është me mua, është vajza më e lumtur në botë. Dhe në të ardhmen unë e kuptoj saktësisht se për juve është pak shok, mund të jetë edhe shok edhe për mua është më humblidh kretve bashkë, nuk e keni asnjë që kam unë. Absolutisht. Edhe unë pethom me zonë të lartë. Ajo do të jetë personi më i lumtur në botë, do të thojë baba jam më la mu për nënën e vet. Po mi pash. Kurse ajo kur të rritet e kupton se çka është prindi dhe çka është fëmia i vet. Atë pash vlerësuar këtë gjë që ti po thuaj me bindur që mund ta thot, po ajo gjithashtu edhe shikon maman e vet, që deri kur ajo të rritet do ta shikojë në sfida të përditshme pa burrin e vet në krah dhe shikon edhe si mama si duhet përpiqet më shumë, të lodhet më shumë, të kujdeset e vetme për vajzën e saj. Ka pas raste shumë tronda edhe ka unë edhe ka nona vet, si për shembull ku kanë shkuar ndeti, edhe ja ka shtru piqen e ku babi im. Edhe kura kanë këtu te unë, për shembull në restorant, e ku është mami, pse s'an këtu? Më dhe janë disa raste trauna. Vedat, ti më dukesh i penduar. Më dukesh sikur diçka nuk e ke bërë gabim ose më korrigjon nëse jam gabim, më duket sikur do doje ta kishe bërë diçka ndryshe. Dhe kisha marrë dhimbjen në stemë, e zhgryes stemë edhe çikës stemë edhe kët unë e kisha përballë. Sa ato nuk kanë faj. Me mamën tënde ke folur ndonjëherë për këtë? E ka parë ajo që Vedati është me kërkan s'kam folur. Me kërkan. I përballoj gjithat. Nuk e ke diskutuar asnjëherë me nënën tënde? Kurrë. Ajo e di arsyen e ndarjes tënde nga gruaja? Jo. Jo? Nuk e di. Por nëse do ta dinte, çfarë mendon se do të thoshte? Nëna ime është një nën e cila jam i sigurt që kur kam gjeni smut, ajo vetë ka shkuar i ka thonë çka ka nevojë djalë im, pi trupit tem, jepeni djalit tem. Sa ajo e din se unë çka kam bën për ta, në atë aspektin një ndaj ndarjes, po çka kam bën në jetën e përditshme. Ne nuk e vëmë dyshim që është një grua e zakonshme, sepse ti e reflekton në sjelljen tënde të përditshme. Një çun i edukuar, i gjendur të ndihmon me çdo gjë. Por unë mendoj që jeta ka cikle. Pra është një cikël. Dhe më vjen shumë keq që nëna jote nuk e din këtë informacion që cila është arsyeja që ti. Askush nuk e di, jo nëna ime. Dhe tani ajo e di, tani ajo do ta marr vesh nga ky televizion. Unë do kisha pas qef edhe mos më ditën. Absolutisht. Unë jam shumë e bindur që ajo do kishte qenë e para që do thonte birim ti do i rish për Zot dhe do të rish në kokë gocës tënde, sepse përgjësia më e madhe që një njeri ka në jetë është për fëmijën e tij. Absolutisht. Dhe unë ta them si nën. Pra, unë jam shumë e bindur që nën, zemra e nënës tënde në këto moment do thonte të njëjtën gjë që thotë dhe zemra ime. Sepse absolutisht ajo nuk do donte që mjalti të saj të ishte me 5 herë në vit të shifte babin e vet, i cili do i mësonte dhe do t'i jepte një dashuri që nuk ja jep dot nga WhatsAppi, nuk ja jep dot nga celulari. Dhe ke bërë gabim shumë të madh që nuk e ke ndarë me mamin këtë gjë. Ti shpjegosh si është puna, ti thua si qëndron e gjithë historia. Pra ti realisht është e vështirë për burrin shqiptar të mbajë gjithmonë këto peshat e dhimbjes, e fortësisë,
je njëri më vetat, nuk je shkëmbë, je zemër babai dhe je zemër biri që ti e ke ndarë, e ke marë zemërën tënde dhe e ke ndarë në dysh. Dhe gjysma është fakti që është vedati baba dhe gjysma është vedati si birë kundrejt nënës që ka ngelur pa babi, ka mbetur pa burin. Aq i vujtër jam se me ditë ke gjënën a jeme, ma mirë do kisha pas dëshirë, mos jam gjallë dhe jam i vdekur, se po ta shofë në nënteme të kojtë edhe njëherë, nuk e di si dëngjenja, se bollë në nëjme ka vujtë njëtë, bollë ka hekë njëtë, edhe nuk e meriton e ndë dishka me vujtë nga kjo sen, për atë arsio thëmë, dëshira jeme nëse do të ishte një yllë qka do doje, do doja që jam ardhimjen asaj, asaj, asaj edhe të përbaloja une. Vedat, kam përbalu sfida. Unë e kuptoj shumë mirë çfarë do të thuash dhe e di që është shumë e vështirë që njerëzit ta gjejnë atë balancë në jetë mbi gjitha kur vjen një moshë dhe ti duhet të krijosh familjen tënde, po ti nuk mund të shpëtosh asnjëri. Edhe sado e dhimbshme që është e vërtetë. Vjen një moment që ti e kupton që nuk shpëton dot as maman tënde, as baban tënd. Nuk i ke ti në dorë. Është ajo, ky është cikli i jetës. Prandaj ti krijon një familje më vonë, krijon ke bashkëshorten tënde, fëmijët e tu. Ke kontrol mbi veten tënde, ti nuk mund të shpëtosh askënd tjetër. Dhe mbi gjitha më beso, më vjen shumë keq ta them këto, po e them edhe për familjen time, dhe në familjet shqiptare shumë e përhapur, që thjesht ka shumë që nuk duan të shpëtohen. Dhe kjo nuk është detyra jote. Është e tmerrshme, është e dhimbshme, unë e para duhet ja përsëris vetes të gjë vazhdimisht, por është e vërteta. Dhe nëse kjo gjë të lehtëson sado pak, ja ku po ta them, përdore. Ndërkohë, Vedat, ti vazhdon të kesh ndjenja për ish bashkëshorten tënde? Se ju nuk jeni ndarë, keq. Nuk më i me thonë se shiko, janë disa raste se tash jemi me një tim pak të përdorë dhe mendoj se në këto momente nuk është edhe përshtashme për mu me folën diçka për ndjenja për ish grënë teme. Se kur diçka mbaron, mendoj se kam mbaru e një gotë që thejet nuk ndreqet dhe one i dëshiroj asaj sukses se një tjetë nona me e lunë të rëmbotë. Veç këtë du t'ja dëshiroj asajna. Kurse për ndjenja, për kësi nuk mujtë misot me folë dhe në këtë moment tani që jam one. Se gjdo sen që dhe të folë dhe tjetë e tepërt ndaj saj, kurse one veç juroj që ajo tjetë e lunë tërë me yllin që e kanë gatë. Po ti do ishe okej për shumë që ishë bashkëshortja jote të niste një mardhënje të re me një djalë tjetër? Unë juroj fatë, nuk jam një person egoist ose diçka, ajo është e re, i uroj fat në jetë. Se pse unë të kem lumturia, ajo më s'ket. Po mi, po ti e di që nësë ajo mardhënje ka sukses, a i djali do kaloj kohë me gocën tënde. Partneri i ri. Amanetin që ja kam dhënë dhe ma ka dhënë, e dashura ime ose gruja ime në tardhmen, në asë një moment nuk e lejoj me ma qujtë vajzën time qika ime. Munët me qujtë nejmën edhe reciproke ndaj saj. Vajza ime, unë jam baba i saj, vetëm unë e mëjmë i thonë asë këtona që ka ime. Edhe nësë një moment, asë gruje, asë shoqe, asë kërkush së mundet mi thonën vajzës të ime hecë të unë e mami, asë e diqka. Okej, pra po. Aje e ka një mam edhe një babë. Ska rëndë si e emri, ajo do jetoj në një shpi. Nuk e lejoj nësë një moment një moshkull, nuk e lejoj nësë një moment e ka premtim për meje, nësë një moment nuk e lejoj masë shumë dhimjeve edhe edin, që një moshkull dalë nesër të thojë hasë këtu që ka ime, ose një fejmën dalë të une të thojë hasë të. A do jetoj në një banes, lërë e pjesën a do të thojë? Po në qëtojnë, aje ka punën e vetë, une nuk i ndërhin kur. Une mëj me thirë ata 24 orë 7, nëse son të e thirë i thëmë, bema nesër qikën, a që mardhon njëtë mira, këna që nesër ma be qikën mu e këtona. Dhe pse une tash të thëmë, jo së mund është më martohë se diçka? Në të martohë, e lira është e banjetën e vetë, jo rëj fatë edhe tanat mirat njëtë. Okej. Alba, dua një koment nga ty, se të pashë edhe ke pasur dëshirën të flasë gjatë kohës që Vedati po shprehej. Dy histori të ngjashme. Po, dy histori ngjashme. Sigurisht, akoma më shumë prek historia që e ka Vedati, prek fakti që mes gjitha saj familje, katër vlezër është pikrisht dashuria e Vedatit, foleja e Vedatit që është flijuar. Mund duket ndoshta pak e egër që të përdor fjalën se sigurisht që nëna adurohet, është shenjë që është dashuri që s'ka krasim. Nuk e di se si kanë qenë situata ndërmjet jush, mirë po femër jam edhe nga mbrënda më bërtet zëri që ndoshta do gjehe një mënyrë që të katërt vlezrit bashkë të menaxhonin, që asë një fole mos flijohet. Okej, pa i dhënë një... Mirë po...
mos i japim një zgjidhje sepse jeta e vetë zgjidhet ta dua ta di, sa më duket shumë e dhimbshme. Aspekti yt personal. Ta jap një këshill. Aspekti im personal që tregove, vetati me historinë që tregoj duken histori shumë të ngjashme në thelb. A ka një përplasje mes ju të dyve, parimeve tuaja, asaj që ju shikoni tani tek një partnere? Për momentin nuk shoh ndonjë përplasje kështu të theksuar, edhe besoj se vetati ka akoma më shumë gjëra të tjera për treguar. E shoh këtë vetati. Edhe e di që gjërat e ardhshme do të jenë shumë gjëra pozitive. Alba, ju keni një të përbashkët shumë të madhe që jeni dy njerëz të divorcuar për të njëjtin shkak. Pra shkak është një familjar. Dhe ty të pyet Megi, të thotë, a ka përplasje në këtë gjë, sepse ai ka të njëjtën histori. Dhe ti thua, jo, nuk ka një përplasje. Por eventualisht, pra, ti kemi të dy anët e medaljes. Tani situata është kështu që unë e pohova që unë nuk u dorëzova deri në momentin e fundit. Këtë gjë të njëjtën po e thotë vetati. Tani prezente ish partnerja vetatit nuk është këtu. Ndoshta ajo mund të ketë qenë personazhi negativ në gjithë këtë historinë. Këtë gjë nuk e dim. Mirë, po mbas gjërave, gjesteve që shohun te vetati, besoj se nuk do të jetë vetati personazhi negativ në këtë histori. Edhe pse i është dashur ai të marr vendimin. Okay. Ta jap si këshilla Olva, familjen tënde, vllazët e mi ose nonën, në asnjë moment nuk du kur mu përfshi, si në emision, si njëtën reale, çdo sen, unë jam këtu, unë përfshina për çdo ballafaqe. Shumë dakord jam me juve, shumë leda. Shumë dakord. E di, nuk pja thëm në atë minutë, si këshill, thash, faleminderit për respektin, si këshill, në këtë emision, në jetën e përditshme, familja ime, për këtë rast, tregova se tani do morim vesh sepse jam dhënë saksisht. Dhe tani do morim vesh për gjitha senet. E kam mbajtur deri në sot edhe do e mbaj tani jetën. Kur kush në jetën tënde s'mu ka përzi, kur nuk do të mpërzihet. Unë jam kë, do të jem çdo ditë. Dhimbjet unë i moj, kam i moj tani jetën. Kur kush nuk du nesër vllavja më thon se s'ke ardhur më fol. Më thonën ai më thon pse o bir s'm ke fol se kena shumë me gjetë rrugdalje. Okay. Nuk du, kam dash kështu, mos më pas kur kush dhimbje. Dhimbja është e jemja edhe e pranoj këtë dhimbje edhe ta pranoj tani jetën. Tash edhe një gjë të fundit me e di që jemi në limite, por për të dhënë Cezarit çështën e Cezarit, një rezume, çfarë mund të ma bësh një përmbledhje të këtij takimi? Për të qenë pa korrekt, sepse të gjitha situatë kemi patur me Enisën, që u hodhi gjithë studio në fyt, pse nuk e theqën në fillim, pse e thënë në takimin e parë, në takimin e dytë. Dhe un kam qenë e bindur me Enisën, por po ta përsëris edhe ty, që e mira do kishte qenë që këtë gjë ta ndaje me publikun dhe ta ndaje në këtë studio qysh në fillim të herës. Jo të arrije në pikën që ta afeksionoje goca apo të krijojë një besim te gocat dhe pastaj të vije me këtë informacionin tani, ekstra që nuk është një gjë e vogël. Tani po e kupjoj pak. Ja kam thënë nisës, po ta them edhe ty, pavarësisht se ju e dini sa i respektoj un ato hapësira që keni dhe kohërat që keni. Nuk është e drejtë na dilte në muajin e dytë të këtij emisioni. Mirë, ne da tani jemi në kuadrat lojës dhe në të cilën do të jetë adrenalin të më njofin dhe të kërkojnë të më njofin më shumë. Thash, kjo është gjëja më e shtrenjtë në botë, po është vetëm 1% e jetës teme në të cilën do të zbulonim të ardhmen. Wow, çfarë ka më shumë për të pritur në jetën e vetatit. Njëkohësishme që ka pas vajza e vetatit ditindjen, unë kisha marrë diçka, një dhuratë vogël, se dinë rasti më lejohet këtu ta ndaj në studio. Një dhuratë vogël për vajzën e vetatit që ishte ditindjen, po të lutem, mund ta marrësh. Alba, ndërkohë Castro, mund të më bësh një përmbledhje të vogël, si shikon këta të dy si çift? Kisha ditindjen. E kishte ditindjen. Jam shumë skeptik për anët e Alba. Nuk kam shumë besim te Alba, janë e ftohtë. Nuk e di, është ndoshta përshtypja ime. Jam me Albën në atë histori, jam me lotët e saj. Kjo është për Reina. Po, deri sa vlen ajo gjë. Ju shtofshin dhe ju plotsofshin gjitha dëshirat. Është gjysë reptile. Me që dekorin e kishte me Disneyland edhe ma mori mendja që me Disneyland diçka, te diçka sportive. Mi ta shikojmë pak Alba? Dekorin e ditindjes ta vetati që vajza e kishte me Disneyland kësaj radhe. Shumë e bukur. Edhe me mendjet e Disneylandës vetat. Faleminderit shumë. Dhe njëkohësisht ka dhe një dhuratë tjetër. Atëherë Enisa. E di që ndodh çfarë ndodh kë studio. Po vajza jote është vetëm një angjëll i pafajshëm edhe pse mos edhe një dhuratë për vajzën tënde. Wow. Un jam njëri që ja adhuroj shumë fëmijët dhe kushdo që më kush nga fëmijët e ka pas ditëlindjen, ju kam bërë dhurat gjithë fëmijëve që kam qenë pjesëmarrje ditëlindjes. Dhe nuk mund të rija pa me i bërë një dhurat. Kjo është për të. Edhe e përë me gjithë zhjithë. Lutëm. Çfarë
Un po' dridem. Për zotin. Ndodh çfarë ndodh, ajo është Angjëlli pa fash. Nuk e prisja? Mu më ka nardh. Hajtë. E nisa. E nisë. Me gjithë zemrë, kam seriosisht. Ndje, fiqë dhe mund të andje shkri. Un po dridem. Është një qaj vogël, po. Seriosisht. Kaq sa e kisha mundësim. Erdhën dhe duar bosh me gjallë? Jo, nuk e prisje për debati që patë pak më parë me Alë bën për... Pse? Urdra. Nuk e di. Është diçka e vogël. Urdra. Falinderit. E gëzoft edhe ju shtofshin. Nuk kam fjalë. Po çfarë tha biti ka qenë? Jam pa fjalë. Dihesh në faj për gjërat që the pak më parë. Nuk e di, më merdhi. Thjesht nuk e prisja. S'kam çfarë të them se po dridhem. Do me thënë, që ndollë ta shi nuk ndollë pastaj, që ndollë pastaj nuk ndollë më vonë. Seriozisht duhet... Duhet marim këtë hapa për përbalhuar gjithë gjithë. E o, Enisa, ishte kompromis tuaj të lashi lëre këtë e atë. Si, si? Ishte kompromis tuaj nga në Alba. Mos të bëjfis. Qëfar kompromisje? Për këtë loj gjë. Ledjo, që të regullon të mardhënje ndisime të që ti mos të asulmosh ma ato. Se nuk ja dhe me një studio sa të zura të ti të regulloj e ma ato. Shpare shumë të lëka. Abin tina bën drama queeni në këtu të regullosh ti imajin. Se të njoj mirë pushje. E ke bën rrët të gjithë. Ti imaj me ne duke nga bën e budalejn nuk ta lejoj më se ke mua. Do vinë këtë në nga bën palasho në dhe këtu. Gabriela ka pas bën një gabim e mua me diçka, më ka ardhë, më ka thëmë një në aty, Aurel, më ka thëmë shikot, nuk më ka thëmë publika, ajo është gjë sinqert. Me këta qunat, ajo është e sinqert, a vinë a bën drama queenin e ti këtu, i jep durat për qupë për dhja, saj duke parë. Shumë rëndë kjo që je duke bërë. Ishte shumë e shpifur, e rëndë. Ishte shumë e shpifur. Jo, Alba po e bën këtë gjë për të. Po e përdor sepse Alda u demaskua si çdo demaskohet, nuk dua. Jemi emision dashurie, un dal fare nga kjo linjë omegi dhe ndaj mërzitem, se më vjen inat. Atëherë, se jemi në nanosekondat e fundit. Sa tash pa marr parasysh çfarë do të më thësh. Çdo gjë që Alba bën dhe thot në këtë studio ha ka shumë debat. Tani unë e di që ky minut, kjo maratona na bën një cik dëm edhe na ashtu pak. Unë mendoj që këta ka një problem shumë të madh me Albën, sepse Alba i ka refuzuar këta quna në sy, ndryshe nga gjithë këto goca që e kanë bërë si matëse, që njëra njëherë po njëherë jo. Kjo ka thonë jo këti, jo këti, jo këti, jo ati, dhe doli vedati, dhe doli fitimtarit. Nuk ka lidhje fare refuzimi, nuk ka lidhje fare. Kjo është mendimi imë, Ledjo. Besha fitimta shumë e më shumë se vedati, unë e da. Vedati, të japë të lutem një përgjigje, të lutem, se kam shumë të rëndësishme. Se nuk e kam, e kemi të gjithë dhe nuk e kam pika-pika disa dje, po e kemi që të gjithë. Le të mbarojmë të emision. Unë mendoj që ka një problem shumë të madh ego maskullore me Alba se i ka refuzuar. Dhe duan pa kohë ta gëtisin dhe do sulmojnë çdo veprim dhe çdo fjalë që do thot Alba këtu. Nëse çunat kanë të drejtë që Alba mund të jetë siç akuzojnë këta, e tregon koha çuna. Se askush nuk po mbron Albën dhe askush nuk po ju sulmon ju. Por ama fakti vetëm që ne kemi sot është që Alba ju ka refuzuar gati të gjithëve. Ky është mendimi. Okej. Okay. Çfarë lidhje ka kjo? Okej. Puna ka refuzuar. E kemi thënë përballja, ishte vazhdon diskutime pastaj në një moment tjetër. Në vite eksperjenca më ka thënë që kur je në studio dhe punon me shpirt për një material muzikor, publiku ta aksepton sepse ndjen energjinë tënde shumë herë më kollaj. Në momentin që ti bën një material, e ta quajmë komercial, sa për të thënë, ajo këngë nuk funksionon. Është artisti, artistja? Alba pra Alba. Okej. Okay. Është pjesë e çunave Castro, domethënë. Jo, s'ka pjesë e çunave, është pjesë perceptive e çunave. Ja, i bashkohen perceptimi çunave. Tash ajo nuk u bind, ajo nuk ka bërë një këngë me ndjenjë, në atë gjë që mua më këndoi. Tash ajo është e drejta ime kjo, edhe këngë këngë ti bën në studio të tjera, ajo. Atëherë, dua një pyetje të fundit për Enisën dhe pastaj do ta mbyllim këtë maraton shumë të gjatë. Enisa, këtë veprim të Albës me dhuratën e shikon si diçka pra një formë manipulimi, ka një prapasken. Apo është e sinqertë, e shikon si një gjest sinqert nga ana e Albës. Unë nuk kam nevojë të blej me materialin. Alba, të lutem, e di, e ke shumë presionin tënd të gjëve nisën dhe pastaj ky muhabet është. Në këtë moment po ndjen shumë presion dhe nuk kam dëshirë që të jap një mendim të gabuar, kupton? S'ke mendim, por që nuk kam mendim fare as pro as kundër. Unë falenderoj nga zemra, nëse e ka bërë me zemër e falenderoj 1 milioner, pastaj nëse e ka bërë sa për sy e faqe, nuk e di, nuk vendosun, por gjithsesi, unë përsëri e falenderoj se më duket një gest human
nga ana Albës. Okej. Okay. Arritëm të njohim sot në këtë dy pjesë të fundit të maratonës tonë të gjatë, histori shumë personale të Albës dhe të Vedatit. Ishte një diskutim shumë i gjatë që pati goxha debate dhe shkaktoi shumë polemika në studio. Ju falenderoj edhe një herë të dyve që patët e ndjet nevojshme që ndani këtë histori kaq personale me ne në studio. Faleminderit dhe ju që ishit me ne, faleminderit që ishit përgjatë gjithë rrugtimit dhe dëgjuat gjithë shka që ne kishim përgatitur për ju sot. Neda, faleminderit. Kastro, faleminderit. Jemi të pasyshëm. Okej, okay? Kjo ishte maratona e parë për futë. Faleminderit që ishit me ne. Bas do të shihemi nesër në orën 18:15. Ju e dini ku.